Mbi 2 milion euro vodhen në thesarin e Republikës Kosovës, bëri të ditur policia e Kosovës. Një i dyshuar u arrestua, ndërsa dy të tjerë janë arrati. Dyshohet se duke keq përdorur detyren zyrtare, duke përdorur thesarin shtetëror të Republikës Kosovës, kanë transferuar para në vlerë 2.077.995 euro. Policia bëri të ditur se është kërkuar bllokimi i llogarive, pasi që dyshohet se një pjesë e parave janë transferuar jashtë vendit. Janë bërë bastisje të shtëpive të dyshuarve, por nuk është gjetur asgjë. Vetëm është konfiskuar një veturë, pronë e njërit nga të dyshuarit, njoftoi policia e Kosovës. Ndërkohë, pas vjedhjes mbi 2 milion eurove në thesarin e shtetit të Kosovës, Ministria e Financave mbajti konferencë për media. Ministria Hykmete Bajrami tha se fjala është për parat nga Ministria e Infrastrukturës, të cilat janë bartur në llogaritë një operatori ekonomik. Ministria e Financave Hykmete Bajrami konfirmoi se nga llogaria e thesarit të shtetit janë keq përdorur 2.1 milion euro. Bëhet fjalë për 4 transakcionet të dyshimta të cilat kanë ndodhur nga llogaria e thesarit të Republikës e Kosovës, që është në kuadrë të Ministrisë e Financave, dhe rrëth 2.1 milion euro kanë shku në llogaritë të një operatori ekonomik. Me ta kuptu rastin, kemi fillu verifikimet, kemi denoncu rastin djetë të këtë gjitha organet të rendit, tek policia, ku krimet kibernetike, krimet ekonomike. Unë dola këtu për të thënë që ne tani më kemi gjurmuar, kjo është një transakcion bankar, dhe kemi gjurmuar të gjitha transakcionet që janë bë si rezultati këti transakcioni. Institucionet e rendit janë duke u marë, duke pasë kush janë përfitusit fundor të këti transakcioni, i cili është keqëpërdorim i detyre zyrtare, keqëpërdorim i autorizimeve ligjore. Ministria Bajrami njoftoi se për këtë rast deri më tani janë suspenduar dy zyrtarë. Njëri është i suspenduar sepse ka qenë vi raportuese, domethënë nuk është drejt për drejt i involvuar. Zyrtari, domethënë përmes llogarisë të cilit janë bë transaksionet, është arrestuar, ndërkohë që është suspenduar përgjegjësia e tij. Kuptoni, domethënë gjithë ata që punojnë aty e kanë qasjen sepse duhet kryen transaksione në baza ditore, vetëm se ky ka qenë një keq përdorim në këtë rast i detyrës zyrtare dhe autorizimeve ligjore që ka zyrtari. Ministria e Financave Hykmete Bajrami bëri të ditur se transaksioni është bërë me 9 tetor. Tani me datën 9 shtator, do më thonë, ka ndodhë transakcionet dhe mjetet, më falë një tetor, ka ndodhë transakcionet dhe mjetet nga bugjeti një ministrie tjetër janë tërhek dhe janë bë pagesa në emër të këti operatori privatë. Ka kalu një kohë, Ministria e Linjes i ka pal transakcionet, ka pyt thesarin e Republikës e Kosovës që mos është kënë ndonjë ekzekutimi, ndonjë vendimi gjysor. Me njëherë janë bërë verifikimet dhe kemi ardhur te denoncimi rastit. Ministria e Financave Hykmete Bajrami në këtë konferencë të jashtëzakonshme për media tha se paratë e buxhetit të Kosovës janë të sigurta. Kryeministri Abdulla Hoti gjatë ditës kishte ballafaqim me deputetët e Kuvendit të Kosovës, në rendite ishin interpelancë pas interpelance, tri radhazi. Interpelanca e parë ishte për pezullimin një vjeçar të aplikimit të Kosovës në antarësim në organizata ndërkombëtare. Kryeministri Hoti tha se ky hap duhet parë në frymën e koordinimit me partnerët ndërkombëtar. Në lidhje me bisedimet me Serbinë, kryeministri Hoti theksoj se është çështje muajsh ose do të ketë marrëveshje me njohje reciproke ose do të konstatojmë se nuk mund të arrihet kjo marrëveshje. Ju si një pro-amerikan. Në interpelancën e parë me kryeministrin Abdulla Hoti, deputetja e lëvizjes vetëvendosje fitore Pacolli tha se si është e mundur që Kosova të mos aplikoj për antarësim në Bashkimin Evropian, në NATO, UNESCO, Interpol e organizata të tjera ndërkombëtare, por do të hyjë në zonën e mini Shengenit. Ju si një pro-amerikan, ke vini vendosur për pjesëmarrjen e nismës së Serbisë, në nismën e Serbisë, por keni suspenduar të drejtën e shtetit Kosovës për të antarësuar në organizatat euroatlantike. Si një pro-amerikan, i thoni po mini Shengenit dhe zonës e Novi Sadit, por jo bashkimit evropian.
Ju I thoni po mini Schengenit dhe apo zonës së Novishadit, por jo kartës së Adriatikut e antarësimit në NATO. Kryeministri Abdullah Hoti tha se moratoriumi për aplikim në organizata ndërkombëtare, siç janë dakorduar në shtëpinë e bardhë, duhet parë edhe si afatizim për arritjen e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Pavarësisht dakordimit për të pauzuar për një vit aplikimin në organizata ndërkombëtare, ne nuk po e pauzojmë punën tonë për përgatitjet për antarësim që duhet të bëjmë në organizata ndërkombëtare. Përkundrazi, ne po vazhdojmë koordinimin e plot me gjithë partnerët dhe me partnerit tonë kryesor SBA-t, që të sigurohemi që aplikimet tona në organizatën ndërkombëtare nuk dështojnë, siç kanë ndodhur të kaluën, por rezultojnë me pranim dhe fuqizim të subjektivitetit tonë ndërkombëtar. Ndërsa nën kryetaria e kuvendit nga radhët e vetëvendosjes Arbërien Agavci, tha se pezullimi I antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare është bllokim I shumë nismave të rëndësishme për Kosovën. Shumë prej këtyre proceseve kanë pasur edhe ashtu sfida të shumta në rrugën e tyre drejt bashkëpunimit ndërkombëtar, e të cilat tani më po bllokohen nga vetë qeveria e Kosovës. Reagoj deputeti I LDK-s Faton Bislimi, tha se pezullimi një vjeçar për aplikim në organizata ndërkombëtare nuk e cënon sovranitetin e Kosovës. Ajo që realisht do të cënon të interesi nacional të Kosovës e rrjedhimisht edhe sovranitetin e vendit tonë, do të ishte pezullimi apo tërheqja e Kosovës nga organizata ndërkombëtare ndërqeveritare ku Kosova tani e sa vite është antare me drejtat plota, po kjo nuk ka ndodhë dhe asësi që do të ndodhë. Deputeti I PDK-s Enver Hoxhaj kërkoi nga kryeministri Hoti të mos hap tema të reja teknike në dialogun Kosovë-Serbi, si dhe të miratohet një platformë në kuvend në të cilën do të thuhej se asociacioni komunave me shumicë serbe është temë e mbyllur. Sikur se të kishte platformë me një fjali, asociacioni është temë e mbyllur, vendimi I gjykatës është rruga vetëm me shku përpara. Më mërmene që kur akon Lajçaku në Prishtinë, kryeministri ju ja kishte thotë qatë fjali, edhe këtë që da që kishte votu në kuvend ja kishte thotë qatë fjali. Reagoj kryeministri Hoti, tha se nuk ka dialog teknik, theksoj se nëse nuk ka marveshje të plot me Serbin, do të rikthejnë reciprocitetin e plot. Ky dialog është çështje muajsh, nuk kam iluzione për këta. Nuk e di asë do të përmbyllet me njohje reciproke, do doja që të përmbyllet me njohje reciproke, por e di që do I vje fundi për disa muaj, dhe do të sjellim një marrëveshje për njohje reciproke në këtë kuvend, ose do të konstatojmë se bashkë me partnerët tanë ndërkombëtarë që nuk mund të arrijet kjo marrëveshje. Edhe kthehemi, ju garantoj, kthehemi tek vendosja e reciprocitetit të plot në çdo aspekt me Serbinë, siç e kemi thënë disa herë në këtë foltore. Kryeministri Hoti I drejtoi pyetje deputetëve të lëvizjes vetëvendosje në lidhje me ish-ministrin e punëve të jashtme Glau Konjufca. Ish-ministri I jashtëm e ka prezantuar para qeverisë kërkesën e tij për shtyrje për një vjet për aplikim për antarësim në Interpol. Cila ka qenë përgjigja e tij, arsyetimi I tij që ju ka dhënë juve? Reaguan dy deputetët e lëvizjes vetëvendosje Arbërien Agavci dhe Fitore Pacolli. Kur ne në institucionet tona vendosim të aplikojmë apo mëso aplikojmë e llogarisim mirë në interesin ton strategjik si shtet. Kur ne dalim, siç keni dalë ju, ndërkombëtarisht, zotoheni dhe se do të aplikoni kërkesën e Serbisë për pezullimin antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare ka dallim shumë të madh. Shteti, qeveria duhet që të shohë me kujdes kohën, mënyrën dhe rrugën më të mirë për të aplikuar. Kjo nuk është arsyetim për vendimin të cilin ju e keni marrë. Interpelanca e sotme e kryeministrit Abdullah Hoti lidhur me pezullimin e Kosovës për aplikim në organizata ndërkombëtare u therr nga deputetja e lëvizjes vetëvendosje Fitore Pacolli me nënshkrimin e 6 deputetëve të tjerë të kësaj partie. Pas kuvendi vazhdoi punimet me interpelancën e kryeministrit Hoti për mini Shëngenin Ballkanik. Lëvizja vetëvendosje përmes një rezolute në kuvend po tenton t'ja pamundësoj qeverisë Hoti përfshirje në këtë nismë rajonale, por kryeministri Abdullah Hoti tha se në shtëpinë e bardhë janë pajtuar të bëhen pjesëmarrës të mini Shëngenit, me që kështu kanë sugjeruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Para interpelancave në kuvend, Kryeministri Abdullahoti mbajti konferencë për media, kritikoi qeverinë e mëparshme, foli për bisedimet me Serbinë, për ecuritë ekonomike, për pagat në sektorin publik, por edhe për shkarkimet e drejtuesve të policisë, të administratës tatimore dhe të doganës. Jo rallëherë, Kryeministri Abdullahoti ka kritikuar qeverisjen 52 ditëshe të ish Kryeministrit Albin Kurti, duke thënë se kishte izoluar vendin, kishte shkelur kushtetutën dhe kishte keq menaxhuar ekonomin. Na është dashur punë shumë e madhe që Kosovën ta të heqim izolimin për Kosovën, të kthejmë partneritetet me vendet kyqe. Që nga ardhja e tij në krye të qeverisë, Kryeministri Hoti tha se i kanë dalur abuzimet me pushtetin. E para vendimi me cilën ne kemi ndaluar të gjitha prokurimet një burimore që janë bënë për institucionet të ndryshme kundërshtim me ligjin. E dyta, ke marrë vendim që të ndalet çfarëdo blerje makinave, veturave. Një vendim tjetër që gjithashtu i kursen buxhetit të shtetit dhe ndihmon ekonominë, qindra mijëra euro, miliona euro gjatë vitit, janë ndalimi gjitha punëtorive jashtë vendit. Si pas kreu të qeverisë, prioritet është edhe sundimi i ligjit. Këtu përmendi edhe tri shkarkimet e fundit të drejtorit të policisë, të administratës statimore dhe të doganës. Dhe më lejoni t'ju them që me një shprehje që përdoret shpesh, nuk keni pa gjë akoma sa i përket vendimeve për kthimin e lishmërisë. Nuk keni pa gjë akoma. Kryeministri Hoti thotë se as ekonomia nuk do të mbetet anash. Paralajmëroi rritje ekonomike dhe qëndrueshmëri financiare përmes buxhetit për vitin 2021. Nuk do t'i prekim pagat në sektorin publik, për shkak se është ndërtu tani me një kornizë qëndrueshme e buxhetit. Prioritetet tona do të mbetet sigurisht menaxhimi i pandemisë, ofrimi i arsimit cilësor në kushtet të pandemisë, po dhe projekte tjera kapitale që janë në vim, projekte që janë që bërojnë nga marrëveshja e Washingtonit, do të subvencionojnë fuqishëm prapë bujqësinë. Ndërsa sa i përket dialogut me Serbinë, Kryeministri Hoti tha se është i kënaqur me progresin në këtë proces. Hedh poshtë mundësinë e ndryshimeve kushtetuese për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ashtu siç kishte kërkuar përfaqësuesi i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Kushtetuta është prek në vitin 2013 kur është ratifikuar kjo marrëveshje. Është marrëveshje ndërkombëtare që ratifikuar me 2/3 në Kuvend. Ato që kam deklaruar vazhdimisht, po them edhe sot, që kjo çështje më nuk hapet, por shkriu një obligim i shtetit Kosovës kashi këtij asociacioni. Nuk preket karakteri unitar i shtetit të Kosovës, nuk ka kompetenca ekzekutive për asociacionin. Edhe nëse bie qeveria, Kryeministri Hoti tha se do t'ja dorëzoj këtë post pasardhësit e tij me një situatë shumë më të mirë se sa që e kishte marrë. Nesër bie kjo qeveri, unë ju garantoj që vetë edhe me krejt ekipin që ke marrë, kemi me dalë me të njëjtin integritet personal, si që kemi arë ditën e parë në qeveri. Do me lo një punë të mirë. Kur do që e dorëzoj dhe t'ju në kryeminist, ju garantoj që kam i adorëzu kryeministit tashëm në situatë shumë më të mirë se sa që unë e kam marë të dyrë në fillim të mandatit. Këtë konferencë për media, Kryeministri Hoti e mbajti para se të dalë para deputetve, ku ishte i ftuar në tri interpelanca. Në Kosovë nuk ishte asnjë viktim nga koronavirusi brenda 24 orësh. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se nga 974 testet të kryera, 124 të infektuar, ndërsa 49 të shëruar. Në klinikën infektive të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, po mjekohen 80 pacient me COVID-19, 26 prej tyre janë në oksigjenoterapi, ndërsa 3 të tjerë në gjendje më të rëndë. Koronavirus janë në gjendje të rënd duke u mjekuar në klinikën infektive të qendrës klinike universitare. Për momentin në klinikën infektive gjendën të hospitalizuar 80 pacienta, prej tyre 26 janë pak në gjendje më të rënduar me oksigenoterapi dhe 3 pacient i kemi në gjendje të rënd të kyqur në respirator në modin CPAP. Njeri prej tyre shpresoj që nesër do të largohet nga respiratori, po 2 tjerë vazhdojnë të jenë në gjendje të rënd. Edhe në spitalin e Pejës po mjekohen një numër i pacientëve me virusin korona. Për momentin ne i kemi 22 pacientë
duke u trajtuar me COVID-19. Gjendja e tyre është 3 pacienta I kemi në gjendje më të rëndë, ndërsa tjerët janë në gjendje stabile, janë me oksigenoterapi, mirë po jashtë rrezikut. Si në klinikën infektive të qendrës klinike universitare, ashtu edhe në spitalin e PES, pohojnë se janë të gatshëm të balafaqohen me një val të re infektimesh me COVID-19. Ne që 8 muaj kemi bërë vazhdimisht përgatitje, edhe u sprovua me këtë pandemin COVID-19, edhe kemi stafin mbështetës, të më thonë pranimin e infermierve dhe mjekve të ri, edhe ma mërmendja që në koordinim me mjekët edhe klinika tjera, edhe të ÇKUK-s, gjithashtu edhe të SK, shërbimi spitalor klinik universitar të Kosovës, do të menagjojnë edhe një mbingarkes nëse shtohet numri rasteve në valen e dytë të kësaj pandemie. Ne si spitali 5 jemi përgatit që nga fillimi I pandemisë, dhe më thonë, nga muaj mars atëherë kemi përgatit nga shtabi emergjent, por tani kemi, dhe më thonë, hapsirë të mjaftueshme, për momentin janë duke u shfrytzuar vetëm dy reporte, reporti infektives dhe I pulmologjisë, por I kemi edhe reportet të tjera të gatshme, të cilat kanë qenë gjatë këta qështu valjes së dytë, gjatë muajt gushtë, në spitalin e 5, por që tani pacientat janë liru, kemi hapsirë të mjaftueshme, stafi është I përgatitur, pajisje kemi, edhe dhar zoti mos shfaqet vala e dytë, shpresoj që e kemi kalu, por nëse shfaqet ne jemi të gatshëm të ju ofrojmë ndihmën. Të dy bashkëbiseduesit u bën thirrje qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë rekomandimet dhe masat kundër përhapjes së koronavirusit. Ndërsa Komisioni Buxhetit dhe I Transfereve I Kuvendit Kosovës nuk e miratoi projekt ligjin për rimëkëmbje ekonomike në lexim të dytë. Ky projekt ligj mundëson të rrëhiqen e 10% të kursimeve pensionale. Komisioni Parlamentar I Buxhetit dhe Transfereve nuk miratoi sot në lexim të dytë projekt ligjin për rimëkëmbjen ekonomike. Antarët e komisionit vendosën që të mërkurën e ardhshme të shqyrtojnë dhe të miratojnë 8 amendamentet dhe raportin për këtë projekt ligj. Megjithatë, opozita ishte e gatshme që sot të diskutojë dhe të kërkojë llogari nga Ministria e Financave Hykmete Bajrami për shkarkimet e fundit në Dogan dhe administrat tatimore. Kemi të bëjmë me pretendimet që kanë implikime të gjithë serioze pra në sistemin financiar të Kosovës, pra bëhet fjalë për si që është thënë atë konferencë, për rrëth 7200 biznese dhe një evazion fiskal në një qarkullim prej 3.5 miliard. Pra ishi shifra të mdoja, të cilat nuk di nëse kanë sakcija apo jo. Ndërsa Ministrja Bajrami tha se pretendimet e ish-drejtorit administratës tatimore duhet t'i hetoj prokuroria. Besoj për këtë pretendimeve, tani me të ish-drejtorit, unë besoj që duhet sot haj. Për arsye se ish-drejtori këto ka qenë, domethënë, për të 2 vite drejtor, edhe këto I ka bërë publike vetëm në momentin kur është shkarkuar, në ndërkohë para asaj kohe ai ka qenë drejtor I departamentit për mbledhjen e borxhit. Kështu që mban një pjesë të madhe të përgjegjësisë. Deputetja Mimoza Kusari Lila, duke folur për shkarkimet, tha se pretendimet e ish-drejtorit të administratës tatimore paraqesin skandal për vendin. Ajo për çka I është referu tash ish-drejtori, përveç faktit se paraqet një skandal madh në nivel shteti, gjithashtu paraqet ose prezanton pasiguri përmbajtësore. Deputeti I LDK-s Fatmir Rexhepi tha se kuvendi nuk mund të ndërhyj dhe të kërkojë llogari, pasi që ata nuk janë zgjedhur nga parlamenti. Kur të emrohen këta, vetët Komisioni për Buxhet? Jo. Nuk pytët. Pra si kur ta pytë Komision për Buxhet, cilat kuadra du të me vendosë aty, e kemi që të drejt që për të një. Me një llogari për qeverisë edhe të më thonë pse e ke shkarku. Deputeti I PDK-s Bedri Hamza tha se për këtë çështje është vështirë të jepet mendim meritor pa pasur më shumë fakte lidhur me atë që ka ndodhur në administratë tatimore. Mos respektimi procedurave, pa kufizu vetëm shkarkimet e fundit se do të dalë për te drejtorit të ATK-s, se nuk po flasim veç për drejtorin ATK-s, mund t'i kushtoj, do t'i kushtoj, si pas gjitha gjosave,
shtetit edhe në aspektin financiar. Komisioni vendosi që në mbledhjen e ardhshme të vendos për ditën kur do të diskutohet për shkarkimet e drejtuesve të administratës statimore dhe doganës. Faleminderit shumë, kaç kishim? Faleminderit. Rigjykimi aktivistëve dhe ish aktivistëve të vetëvendosjes për rastin e sulmit ndaj objektit të kuvendit të Kosovës në vitin 2016 u shty, doli se prokuroria nuk ishte në dieni se sot kishte seancë gjyqësore. Me gjithë këtë, kishte mjaft të komunikim të tensionuar mes gjyqtarit dhe të akuzuarve. Kryetari i trupit gjykues në gjykatën themelore në Prishtinë Beqir Kaludra ja tërhoshi vretjen të akuzuarit Egzon Haliti, duke kërkuar që të mos përsëris veprime dhe deklarime pa lejen e tij. Ndryshe, siç tha, do të ndërmarr veprime ligjore. Gjykatësi Kaludra ju drejtua dhe të akuzuari tjetër Frashër Krasniqi që të heqë dorën nga tavolina dhe të ulet mirë në sallën e gjykimit. Nuk kërkova interpretim nga ju, po kërkoj që të ullë një mirë, apo ullë dorën mirë dhe më shtetë të rritë mirë, apo dhe përjashtë. Apo dhe përjashtë. Në gore së pohojnë dhe ju. Ullë mirë atë, për ndryshe e akosh ka sada dhe dhe të fundë e gjykimit, asë kjo nuk të përzëtërit të. Frashër Krasniqi u kundërbërgjish duke kërkuar interpretim të ligjit se si duhet ullur në tavolin. Kalzova ligjin, ne të atërgoj ligjin, autoriteti që vatës respektuar, urdhën të kredarit të rukës respektuar, dhe nuk ka më ullë në restorant të nuk jenë pape. Të debat në dërmjet të akuzuarit Krasniqi dhe gjukatësit Kaludra e ndërpreu telefonata e prokurorës speciali Fikrie Fejzullahu, e cila nuk ishte e pranishme në seancën gjyqësore. Prokuroria në telefon i tha gjyqtarit Kaludra se nuk e dinte se sot kishte gjykim. Pas kësaj bisede të shkurtër telefonike, reagoi akuzuari Egzon Haliti duke i kërkuar gjykatësit Kaludra që të mos flas asaj në telefon. Me arsyetimin se po flet pa lejen e gjykatës, gjykatësi Kaludra e largoi Egzon Halitin nga salla dhe e njoftoi se largimi i tij do të zgjas deri në përfundim të seancës së të mërkurës. Për posë prokurorës Fejzullahu në këtë seancë munguan edhe dëshmitarët Rezi Zogjani, Egzon Metoli dhe Korab Veseli. Për këtë shkak, seanca u shty për një ditë tjetër. Derisa po zhvillohej seanca gjyqësore, antarja kryesisë së vetëvendosjes Albulina Haxhiu para gjykatës mbajti një konferencë për media. Kërkoi që prokuroria të heqë dorë nga kjo aktakuzë. Në vend të drejtësisë për aktivistin Astrid Dehari, pra në vend që drejtësia të shkojë në vend dhe përgjegjësit të dalin para drejtësisë, sot fatkeqësisht ende aktivistët e vetëvendosjes përballen me gjykime të padrejta, gjykime politike. Ish-deputeti Frashër Krasniqi ishte dënuar me 8 vjet burgim, Adi Arifi ishte dënuar me 6 vjet burgim, Egzon Haliti me 5 vjet e gjysmë, si dhe Adi Abatusha me 2 vjet heqje lirie. Por pas ankesave në gjykatën e apelit, kolegji i instancës së dytë gjyqësore kishte vlerësuar se aktgjykimi i shkallës së parë është bërë me shkelje ligjore dhe e kishte anuluar të njëjtën dhe në këtë mënyrë lëndën e kishte kthyer në rigjykim. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës në dhjetor të vitit 2016 kishte ngritur aktakuzë kundër Frashër Krasniqit, Adi Arifit, Egzon Halitit dhe Adi Abatushës, të cilët i akuzon për kryerjen e veprës penale të terrorizmit. Prokuroria themelore në Prishtinë ngriti aktakuzën ndaj ish kryeshefit ekzekutiv të PTK-s Shoqëri Haxha për veprën penale lidhje e kontratës së dëmshme. Sipas aktakuzës, i pandehuri më 16 prill 2010 në kundërshtim me autorizimet e tij ligjore dhe duke mos marrë aprovimin nga aksionari, Qeveria e Republikës Kosovës ka lidhur kontratë për faturim të ri, me çrasti ka shkaktuar humbje në shkallë të madhe PTK-s nga se njëjta, me kërkesë të aksionarit të 14 maj 2010 e ka shkëputur një anshëm kontratën dhe është detyruar të paguajë shumën 9 milion euro, si dhe shpenzime tjera në shumë të përgjithshme, 9 milion 891.000 euro. Remzi Hoxha është emër i shquar i lëvizjes advetare në përpjekjet e hershme për liri dhe pavarësi të Kosovës. Ai para 25 vjetësh u zhduk në Shqipëri. Familja Hoxha sot i dha fund kërkimit të eshtrave të Remzi Hoxhës, vendosi që vitin e ardhshëm t'i bëjë një varr pa eshtra dhe një memorial me emrin e tij.
Pas 25 vjetëve, familia Hoxha vendosi të japë fund kërkimit të eshtrave të veprimtarit të qështjes komptare dhe të biznismenit Remzi Hoxhës. Kemi ardhë në një pikë që kemi humbë shpresat, kemi humbë besimin në institucionet të drejtësisë, kemi humbë besimin në klasën politike në Shqipëri, të gjitha partitë politike pa dallim. Edhe kemi ardhë në një pikë ku duhet t'i prejmë gjërat sa do që është dhimshme për ne si familjar, edhe të vazhdojmë tutjen. Djali i Remzi Hoxhës, Ardian Hoxha, sërish përmendi me emër e mbi emër ata që si pas ti ishin të përfshirë fillimisht në grabitjen, pastaj torturimin dhe zhdukjen e babait të tij. Për fundimisht do të thotë u dash 17 vite që gjykata e krimeve të rënda e shkallës parë në Shqipëri të vërtetoj që kryesit e këti krimi, personat që e rëmbyen babin tim, ishin 9 persona të shikut të asaj kohë, që u dhiqë ishte nga Bashkim Gazidede e që ishte nën urdrat e Sali Berishës. Sa do që Sali Berisha mundohet në prononcimet e tija publike, që të thëtë se nuk e kemi bërë ne e kanë politike, do thëtë unë e rritheksoj se nuk ka asgjë politike, do thëtë janë me emër dhe mbi emër. Janë persona, është zinxhir i hierarkisë dhe janë gjithë ta persona që janë të implikuar. Edhe për fat të keq, do thot fajin ja kanë lënë, edhe pse janë impliku gjithë këta persona, fajin ja kanë lënë vetëm Ilir Kumbaros. Edhe do thot Ilir Kumbaro përkrahët nga po ky grupacion dhe është në arrati dhe i bie që faji është jetim edhe pse dihet se kush e ka bërë. I zhgënjur me angazhimin e institucioneve të Shqipërisë për ndriçimin e rastit të Remzi Hoxhës, djali i tij Ardian Hoxha njoftoi se vitin që vjen do t'i rregullojë një varsa për ta kujtuar dhe për t'i dhuruar lule. Sot jemi 25 vite pa varr, 25 vite pa eshtra, 25 vite vuajtje. Edhe ne si familje duam që babait tim t'ja bëjmë një varë të hapur, t'ja bëjmë një memorial ku të mund të shkojmë edhe të vizitojmë. Nuk është e lejtë as pak, ka edhe familjarë që edhe nuk pajtohën ose kanë të vështirë që ta pranojnë këte, por që duke e bo zemrë në guri, në duhet të bëjmë këte, sepse kaluan 25 vite edhe nuk e di askush edhe sa vite do kalojnë, edhe sa dekada do kalojnë, edhe do mbetemi pavarë. Vllai Remzi Hoxhës Nejmedin Hoxha kërkoj angazhimin e institucioneve të Kosovës për ndryqimin e rastit. One për t'ja falë gjakon nuk e kam dërmen askujt, asa ati që është në Londër, i cili është i denu 15 vjetë, edhe që une kërkoj edhe kam të drejten edhe kam prej kujt kërkoj, jo vetëm prej Shqipëris, po edhe Kosova, ajo shtetas Kosovar, ka obligim ki shtet, edhe shteti a Shqipëria me gjithë fajtoren, me dhamë përgjithsi edhe me tregu ku janë eshnat, a i din gjitha, une dorë nuk heshe kur, une nuk dua varë pa trup, une dua varë me trup. Avokati mbrojtës i familjes Hoxha, Tom Gashi, tha se Remzi Hoxhën e zhdukën për shkak të aktivitetit të tij politik. Avokati thoi se i vetëm i tij ishte që Remziu e ndinte dhe e ndinte faktikisht të vetë me shokët e tij se luftë do të ketë në Kosovë, posaçërisht pas dështimit të Daytonit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithë pasurinë e tij që kishte e dha e shkriu në grumbullimin e armatimit. Duket që, për lukë Kosovë, sigurisht, duket që Sali Berisha këte nuk mundi t'ja falë dhe e inskenoj një ngjarje
me cilën ai arrestoi edhe persona të tjerë, të cilët fatmirësisht janë të gjallë, janë të identifikuar, mirë po Remzi Hoxha është vrarë. Veprimtari i çështjes kombëtare dhe biznesmeni Remzi Hoxha më 21 tetor 1995 ishte rrëmbyer në vendin e tij të punës në Shqipëri. Sipas hetimeve, ai u mor peng nga 4 persona me një veturë të bardhë bashkë me 2 persona të tjerë. Në vitin 1997, ata rrëfyen se ishin rrëmbyer dhe torturuar nga shiku, ndërsa thanë se nuk dinin asgjë për fatin e Remzi Hoxhës. Ai la pas vetës 3 djem dhe 2 vajza. Pas shumë kritikave në adresë të tij lidhur me shpërndarjen në Twitter të një shkrimi të gazetës franceze Le Figaro, në cilin shfaqet një karikaturë profetit Muhammed pas vrasjes së një mësuesi në Francë. Ambasadori Gashi sqaroi se nuk ka pasur për qëllim ofendimin e askujt. Sipas tij, shumë njerëz mund të jenë të lënduar sepse nuk i kanë ditur detajet dhe kontekstin e artikulit në gazetë. Ambasadori Gashi tha se s'do ta bënte kurrë një ofendim komunitar nga çfarë do pozite zyrtare për arsye njerëzore e jo nga konsekuencat e mundshme ligjore. Ambasadori Gashi shtoi: "Kushdo që dyshon se unë kam shkelur ligjin duke shpërndar një artikull që jep kronologjinë e një akti terrorist, le të më sfidoj në gjykat në Kosovës e Francë. Kështu duhet të zgjidhen dilemat në shoqërinë tonë përmes ligjit e jo përmes kërcënimeve e dhunës", thuhet ndër të tjera në reagimin e ambasadorit të Kosovës në Francë, Qendrim Gashi. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës vlerëson se mosemrimi i një zëdhënësi të qeverisë edhe pas 5 muajve të formimit të saj është praktik e gabuar dhe duhet të ndërpritet. Asociacioni i gazetarëve i kërkon qeverisë që sa më parë të emërojë një zëdhënës në mënyrë që të jenë sa më transparent, jo vetëm ndaj gazetarëve, por edhe ndaj qytetarëve të Kosovës. Furnizimi material për prodhimin e letër njoftimeve pritet të bëhet në fillim të muajit dhjetor. Deri atëherë, qytetarët e Kosovës nuk mund të pajisen me dokumentin e tyre të identifikimit. Komunat kanë mungesë të materialit për prodhimin e letër njoftimeve që prej muajit gusht. Për këtë problem, kolegu Batir Cakolli bisedoi me drejtorin e Agjencisë për Regjistrim Civil, Bekim Hoxha. Drejtor, qytetarët e Kosovës prej muajit gusht nuk po mund të pajisen me letër njoftim për shkak të mungesës së materialit për prodhimin e tyre. Për çka është fjala? Kemë një vështirësi në furnizim materialin bazë, blanku që ne thojmë ne, edhe nga muaji gusht asnjë qytetar deri më tani nuk kena mujtë i pajisim me letër njoftime. Gjithë qytetarët që kanë aplikuar më herët deri në 30 korrik, ne kemi pajisur me dokumente letër njoftime në këtë rast. Kur pritet që qytetarët marrin letër njoftimet për çka kanë aplikuar me muajin e tërë dhe presin? Ne jemi në fazën e fundit të furnizimit dhe dihet se materiali që përgatit për njoftim kërkon bukur kohë për shkak të elementeve të sigurisë që posedon, për shkak çipit që ka mbrana dhe rrethonat e kanë ndikuar pandemia që është globale, kanë ndikuar në kompania dhe po shpresojmë që në muajt e arshëm do të kemi ka fundi muajtarshëm do të kemi një furnizim me letër njoftime dhe do të pajisim shumë shpejt qytetarët për letër njoftime. Qytetarët kanë probleme theksuara me që në mungesë të letër njoftimit apo skadimit të afatit e tyre ata s'po mund t'i përdorin as në banka, as në institucione tjera. Si mund të ndihmoni qytetarëve që vërtet zgjidhin problemet që kanë pa letër njoftim me afat të skaduar? Ju duhet të informoj që gjithë qytetarët që ministri Agim Veliu dhe falenderoj me këtë rast, ministri që ka nxjerrë një vendim të gjithë qytetarët që ka skaduar afatin në vitin 2020, ky dokument është i vlefshëm. Ne kemi informuar Bankën Qendrore që të informojë të gjithë institucionet bankare që në rast ku kërkohet edhe njoftimi, të kenë parasysh që nëse ka letër njoftimi me afat skaduar në vitin 2020, t'jo mundësohet të kryjë shërbimet. Po ashtu kam pasur disa ankesa nga disa qytetarë në Ministria Punës dhe Mësimit Sociale, një pensioner që nuk i ka pranuar dokumenti, edhe të këta kemi dërguar një kërkesit, kanë parasysh këtë kategorit të pensionistëve që t'ja njohin patin letër njoftimin me këtë rast që të kryjnë shërbime në Ministrinë e Punës dhe Mësimit Sociale. Ka raste kur qytetarët bëjnë pagesë dhe mund ta marrin letër njoftimin. Për cilat raste është fjala?
janë disa raste specifike që mund të marrin, po kemi një kategori tjetër na që ju japin problemet e drejtimit, rastet mjekësore që janë shumë ndihshme për qytetarët e Kosovës, në atë kategori ju prodhojmë dokumente pa parë. Mund të pagesë vetëm pagesa në bazë që është 10 euro e paguan. Ndërsa pagesa tarifës e urgjencës është 50 euro. Ditën më parë filloi edhe aplikimi për patent shofer ndërkombëtar. Si po rrjedh ky proces dhe kur ky patent shofer do të pranohet edhe në Evropë? Ne kemi bu kërkesa në shumë shtete. Fillimisht jemi në fazën e fundit me Italinë dhe me Gjermaninë, që pritet shumë shpejt, ndoshta me Gjermaninë të kemi njohje të patent shoferit, ndërsa Franca është duke na njohur në mënyrë individuale po i përkthejnë patent shoferët. Kena bërë disa marrëveshje me disa shtete si Shqipëria, Maqedonia dhe Kroacia po ashtu i njeh, por pa u pranuar, janë dy konventa pa u pranuar në Kombet Bashkuar dhe në Konventën e Vienës, e kemi pak vështërsi të na nifën si komplet si dokument. Por jemi të punuar në mënyrë individuale me secilin shtet për njohjen e patent shoferit. Si përjetë procesi i prodhimit të dokumentacioneve për bashkëdhëtarët tanë në diasporë dhe nëse ata nuk kanë letërnëtim valid, a mund të përdorën pasaportën me që po kanë probleme nga policia me përdorimin e pasaportit mbrenda Kosovës? Unë kërkoj një mirëkuptim nga policia Kosovës, që nëse hasin në një kategori, këtë kategori që ka skaduar afati, të kenë parasysh këtë kategori, mos të këtë nëzirën probleme se pasaporta është një dokument identifikimit, që në këtë rast të zavendësonë edhe letër njoftimin për rast identifikimit qytetarëve. Drejtore, është folur shumë për letër njoftimet për fëmijë. Kur fëmijët e Kosovës do të kenë ata letër njoftime, me që është shumë aktuale kjo temë dhe ka nevojë? Shpresoj që sa më parë të aprovohet në parlament, ligjit si të aprovohet, na më njëherë do të filloj me lëshimin e letër njoftimeve për fëmijë, që është një kategori shumë specifike, që arrit sigurinë e fëmijëve në rrugë, po ashtu shkëmbimi i dhënave do të bëhet nga lindja në aspektin elektronik përmes letër njoftimit për institucione të ndryshme siç janë qertet, shkollat, institucione tjera. Në kuadër të festivalit ndërkombëtar të filmit Prifest, produksionet shumëta do të shfaqin filma deri më 25 tetor. Sipas drejtoreshës së këtij festivali, Vjosa Berisha, deri më tani interesimi i publikut për të parë filma online është i kënaqshëm. Të hënën ka nisur edicioni i 12 i festivalit ndërkombëtar të filmit Prifest. Në këtë edicion online të festivalit, ku po prezentohen 36 filma, interesimi i audiencës është i kënaqshëm. Kështu ka deklaruar drejtoresha e festivalit Prifest, Vjosa Berisha, në një prononcim virtual për Radiotelevizionin 21. Kanë kalu 2 ditë, nuk janë 2 ditë njëjta si që do të ishin po ta kishim një edicion fizik, por me gjithat jemi mjaftë knaqën, sepse i kishim gjithsej 6 filma që u shfaqën deri tash, edhe mund them që ka pas mjaftë shikus që janë futë edhe janë, do me thonë, janë kyqë online edhe kanë shiku këta filma. Ende nuk i ko marë figurat e sakta, por gjatë ditës, do me thonë, gjatë momenteve të ndryshme, kemi pas nga 100-120 veta që kanë shiku filmin në momentet të ndryshme, filmat të ndryshëm. Michael Pallini, Monte Python, sa në Shqipni. Të gjithë ata që duan të shohin filmat të mire të cilët do të shfaqen në kuadër të Prifestit, këtë kanë mundësi të bëjnë pa pages. Dobre jutro. Filmat janë të ndarë në ditë dhe gjithë ditë mund të shikohen nga ora 4 në bazdite dheri në mesnatë. Do me thonë, gjatë kësaj periude, cilin do film mundeni me lëshu gjatë periudhës kohore. Nuk ka nevoj me lëshu i pari, aj që është i pari, po mundeni me lëshu se cili prej tyna me u shiqun kohën kur ju përshtatet në mes periudhës 4 edhe 12 të natës. Filmat që lëshohen një dit, nuk lëshohen ditën tjetër, është program i ndarë si që do tishte nëse do ta kishim festivalin edhe fizik. Dhe me thënë, nuk mund shihen filmat gjdo dit kur do që dojmë, po atë dit që publikohet programi, ata filmat specifikë në atë program. Edhe të gjithë janë falas, normalisht përveç që janë falas, të gjithë kanë edhe përkthimin në gjuhën Shqipe, mund të kërkohet aty kur të klikohet të filmi, dhe me thënë, është një rubrik në anën e djathë në ekran, në fund të ekranit, ku shkruan CC, dhe aty mund të gjejnë për këtimin në gjonë shqipet filmave. Adhëruesit e kinematografisë të mërkurën do të kenë mundësi që deri në mesnatë të shohin këta filma. Sokaj Salmon, Red Fish,
Be Natural, The Untold Story of Elish Guy Blanche, Century of Smoke, The Displaced, Small Acts of Survival. Në kuadrë të këti edicioni të prifestit, filma do të prezentohen deri më 25 tetor. Sot janë zhvilluar tri takime të xhiros së 7 të Superligës Kosovës në futboll dhe janë arritur këto rezultate. Ballkani Drita 2-0, Feronikeli Prishtina 1-2 dhe Gjilani Trepça 89-0. Dy takime tjera të kësaj xhiroje janë zhvilluar dje. Në vijim do të shohim kronikat nga takimet e sotme. Këtë përfundoj magazinin informative 21 Live News, ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pafshim.